kanë qenë shumë zënës të mirë dhe i kumë dashtë me gjithë zemër, i kumë pashë, o qeni shumë drusht. Lotët me zi po imban, derisa i kujton shokët e saj të ndjerë. E dhimbja për atë se qëfar ju ndodhi atyre është gogja e madhe. Shumë keq zgjullë dhe ndëgjoj kështu valla, po... Lajmi për vdekjen e disa shokëve të tyre pas aksidentit me fatalitet që ndodhi në jug të kryeqytetit bullgar. Përveç tek të afërmit, përjetim të rënd shkaktoi edhe në vendin ku kishin qenë duke u shkolluar. Shumë keq jam di që atë moment, shkolla më nxënësit dulën jashtë, tukajt, tuqar, sen, asintart edhe nuk dishin qka me bërë. Më mushën si të lotë, se kur i shifësha edhe mësu se a njësi me kajtë, më në qasë së mëjla me dëru, se më ka dhimë të shumë, se i kom pasë shumë shokët mirë. Bile njërit prej tyre ju shuan nga jeta dy shokët e ti më të ngushtë që i kishte pasur. Kam shumë kujtimet mira për me ato, kam konë shumë nxënës të mirë, edhe kam kalu, me një fjalë kam kalu shumë mirë. Vdekja të vegjelve ka tronditur të gjithë këtu në shkollë. Kam shumë vje keq që ka ndodhur. 12 fëmijë ishin në mesin e 46 viktimave sa mbetën të vdekur nga aksidenti me autobus në Bullgari.